Krye i grupit mercenar Wagner Yevgeni Prigozhin, që drejtoi një kryengritje kundër Moskës dy javë më parë, ndodhet në Rusi dhe jo në Bielorusi. Presidenti Bielorus Aleksandr Lukashenko, që më priti Prigozhin pas rebelimit të 24 qershorit, tha se kreu i Wagner ndodhet në Shën Petersburg. Lukashenko negocioi me Prigozhin dy javë më parë, duke sjellë edhe ndalimin e marshimit të ushtarëve Wagner drejt Moskës dhe fundin e rebelimit. Lideri Bielorus tha se pjesa tjetër e ushtarëve të Wagner ndodhen ende në bazat e tyre, në Ukrainë lindore dhe në Krasnodar të Rusisë. Vendodhja e Prigozhin ka qenë një mister që nga dita e rebelimit. Sipas marrëveshjes për të dhënë fund përplasjes me Kremlinin dhe autoriteteve ruse, akuzat kundër tij u hoqën dhe u mundsua të zhvendosen në Bielorusi. Pas deklaratave të Lukashenkos për vendodhjen e Prigozhin, Kremlini zyrtar shmangu komendet dhe tha se nuk ishte duke ndjekur lëvizjet e tij. BBC ka raportuar se avioni privat i Prigozhin fluturoi në drejtim të Bielorusisë në fund të qershorit e në të njëjtën ditë u kthye në Rusi, ndërsa ka bërë disa fluturime të tjera midis Shën Petersburgut dhe Moskës, megjithse nuk është e qartë nëse Prigozhin ka qenë në bord. Ndërkohë Lukashenko ka ripërsëritur ofertën e tij kundrejt mercenarëve Wagner, që një pjesë e tyre mund të qëndrojë në Bielorusi, duke theksuar se nuk e shihte si rrezik praninë e tyre në vendin e tij. Për momentin çështja e zhvendosjes së ushtarëve Wagner nuk është zgjidhur, nënvizoi Lukashenko. Gjatë rebelimit grupi Wagner kaloi nga kampet fushore në Ukrainë, në qytetin jugor të Rostovit, duke marrë komandën e disa objekteve ushtarake. Luftëtarët Wagner udhëtuan më pas drejt Moskës, duke bërë që Kremlini të shtojë masat e sigurisë në shumë rajone, përfshirë edhe kryeqytetin. Presidenti rus Vladimir Putin fillimisht akuzoi Wagner për tradhti, por sipas marrëveshjes që u dha fund kryengritjes, Prigozhinit u premtua siguria dhe çështja penale ruse kundër Wagner u pushua. Luftëtarëve të tij u tha se ose mund të nënshkruanin kontrata të rregullta ushtrie, të shkonin në shtëpi ose të shkonin në drejtim të Bielorusisë.